profili juaj më privat, më familjar, ju jeni mama e dy vajzave. Pa. Si da përshkruaj veten si nënë? Nën autoritare, liberale, si arrin ta gjesh ekuilibrin, kohën për të marrë me vajzat? Mendoj që kam vendosur disa ekuilibra, së pari me veten time si mama. Pra, jam ajo mamaja që kur duhet ti qëndroj afër se shoh që diçka nuk shkon, se janë edhe në një moshë tani delikate. Altea është 16, Emili është 12. Përpiqem ti qëndroj afër si shoqe, se duaj që të hapen, të më thonë gjëra, të kem sa më shumë informacion për jetën e tyre. Për aq kohë sa un jam, po thash, e kam shumë të organizuar edhe familjen nga pikpamja e ndihmës që kam me mamit edhe Ermalit, padyshim që është shumë në çdo moment aty për vajzat sa herë që kanë nevojë, dhe un patjetër për gjithë kohën cilësore që i dedikoj atyre. Por kam edhe pjesën tjetër që ja dua ti jo t'ja imponoj, po ndoshta ti ushqej atë korrektesën që edhe un jam rritur me këtë korrektesën, me faktin që detyrat që jam për të bërë duhen bërë, edhe që të mos ketë asgjë që të mos arrin dot të mësojnë në moshën e tyre. E bukur marrëdhënia juaj me vajzat tuaja, po ju vetë si vajzë me maman tuaj, sot jemi në 8 mars dhe është një ditë që ja kemi dedikuar në fakt edhe nënave tona. Çfarë marrëdhënie keni pasur me të dhe si ka qenë ajo, çfarë modeli ka qenë ajo për juve? Po, që duhet thënë që mamaja juaj është një nga balerinat valltare më të spikatura të ansamblit kombëtar të Valleve Popullore. Xhuli, siç kurse më pëlqen ta thras, mami, po. Zhuljeta Manastirliu, po. Është një shpirt i bukur. E identifikojnë të gjithë për bukurinë në fakt jashtme, po ata që e njohin e dinë që bukurinë e ka shumë të brendshme. Thash edhe më parë që prindit, po nga mami e kam shumë të mësuar edhe pjesën e qetësisë dhe tolerancës që kjo është një foto jashtëzakonshme. Edhe është foto jashtëzakonshme. Ka qenë kartolinë në atë kohë. Tepër e bukur, tepër e bukur. Por kush e njeh, e di shumë mirë që bukurinë shpirtërore e ka akoma më të madhe se bukuria fizike, të paktën në atë kohë, po edhe tani mbart po të njëjtën bukuri. Edhe mami ka luajtur gjithmonë një rol shumë të rëndësishëm në jetën time. Po e thash edhe njëherë, jam një fëmijë ndoshta pak edhe i përgdhelur, sepse edhe këtu është një foto e imja. Pas keni rrëmuar shumë, Rudina. Pas keni, jo, kam përshtypjen që keni marrë edhe nga profili im, këtë duhet ta kem nxjerr diku. Dhe besoj që modelet e mira për vajzat, modelet e nënës janë gjithmonë të mira për vajzat, dhe atë model që ajo ka transmetuar te unë, unë ja transmetoj sot vajzave të mia. Nuk ju ka tunduar ndonjëherë ideja që të ecni të gjurmët e saj? Nuk ka dashur asnjëherë që unë bëhem artiste, thoshte po ju fute dhe po u bërë artiste dhe po vajte, gjithmonë për baletin, duhet t'i jesh e para o i çfarë, thash, okej. Ti zgjodhe t'i jesh e para diku tjetër. Jo e para, jo, po të përpiqem të punoj në ekipe dhe të dalim gjithë bashkë mirë.